për shëndetit të dashër në Mirë se po takohemi, ne do të vazhdojmë të mësojmë për fushën kurikulare, gjuhët dhe komunikimi. Lënda, gjuha Shqipe, klasa 9. Njësi amësimore që kemi përshqedhur për sot është si t'i dalojmë fjalit e përbëra me pjesë të në nërënditura për caktore. Me mësim nësën, me lihatë si qiri. Të dashur në zonës, njësi amësimore fjalit e përbëra me pjesë të në nërënditura për caktore, ju jo mund të gjeni një libri në gjuhës Shqipe klasa 9, faqe 99. Të dashë në zanës, disiplina shkëntore e cila meret me studimin e fjalis është sintaksa. Qëfar studion sintaksa? Sintaksa studion mënyrat si lidhen fjalët në grupe fjalësh, fjali dhe vetë fjalit në mës tyre. Pra, fjalia ka gjymëtyrët kryesore dhe gjymëtyrët e dyta. Gjëmtyrës kërësore të fjalis janë kërë e dhe kallësosi. Të kërë e kemi emrin, grupin e mror, nëmrorin dhe përemrin. kurse të kallësosi kemi grupin e mror dhe foljor. Grupi foljor është i thjeshtë dhe i përbër. Mirë po, gjëmtyrët e dyta të fjalis janë përcaktori, kundrinori dhe rethanori. Përcaktori shprehet me përshtatje, me drejtim, me bashkim, me ndajshtim. Kurse kundrinori mund të jetë i drejt dhe i shdrejt. Kundrinori i shdrejt mund të jetë me parafjall dhe pa parafjall. Mirë po rëthanori të shprejet me rëthan kohë, vendi, mënyre, sasije, shkaku, qëllime. Fjalit në nërënditëse përcaktore. Në fjalit përcaktore, pjesa varur hynë në lidhje me një gjymëtyr emrore të pjesës kërësore dhe të rëgon një të par apo vequrit të saj. Për shambull, më pëlqe libri që lecova dje. Pjesa varur që lecova dje lidhet me emrin libri, i cili shërben si krye fjal e pjesës kërësore. Pjesa varur për caktore mund të i referohet edhe një përemri. për emri. Për shambull, lecova atë që u botua së fundme. Dhe ta shundzanes, bëni dalimin mes fjallive të më poshtme. Pash një fëmi që poluante vetëm në obar. Pash që fëmia poluante vetëm në obar. Qëfar vini njeri? Pra, fjallia A dryshon nga fjallia B, sepse te ke para pjesa në nërenditur që poluante vetëm në obar, lidhet me emrin fëmi dhe jo me foljen, dërsa në rasën e dytë, pjesa avarur, që fëmia polon të vetëm në obor, plëcon kalzusën e pjesës kryesore pash. Pra, me këtë shpjegohet edhe fakti që emri fëmi, kur lidhet me kalzuasin e pjesës kryesore pash, del në rasën kalzore dhe shsa, kur lidhet me kalsuosen e pjesës e në nërënditur po luante, dhe në rasën e mërore. Kështu, në rasën e parë, pjesë e varur është përcaktore, dhe shsa, në të dytin, ftiluse ose kundrinore. Ne kemi paracit tabelen e të i pareve daluse të fjalive të përbëra me në nërënditje. Me në nërënditje ftiluose, rëthanore dhe përcaktore. Të pje e fjalit me pjesë të varur aftilose, pra kemi pjesa e varur është e domëzoshme dhe plotëson kallëzuosin e pjesës kryesore. Për shambull, mendoj se si janë njësur. Mendoj është pjesa kryesore, se si janë njësur është pjesa a varur. Kurse fjali me pjesë të varura rëthanore, ku pjesa kryesore mund të qëndroj edhe pa pjesën e varur. Për shambull, do të dalë me vonë kur të pushoj shio. Do të dalë me vonë është fjallia kryesore, kur të pushoj shio është pjesa e varur. Kurse fjalli me pjesë të varura përcaktore, pjesa varur përcaktore nuk lidhet me kalzuosin e pjesës kryesore, për, për, me një gjumëtyr e mërore të saj. Për shambull, e lecova librin që me dhurove e lezova librin është fjalia kryesore, kurse pjesa e varur është që me dhurove. Si lidhës për fjalit përcaktore mund të shërbejnë për emri lidhur që ose i cili e cila. Për shambull, në zansit të cilët nuk janë regjistruar të paracitën në sekretari, ose në që nuk janë regjistruar të paracitën në sekretari. Pjesët e varura për saktore që lidhen me përremnat lidhor i cili e cila ndohan me presje, kur përaprihen nga përemni lidhor që zakonikësht nuk ndohan me presje. Për shambull, nuk e pash filmin që u shfaq mbrëm në kinema, ose filmin që u shfaq në në kinema nuk e pash. Ose shë ambujt e tjerë, të mjetëve lidhëse si në skenë do djali që fitoj të shmimin e parë. Apo shambulli e i radhës, lajmi se do të shpërndahet misër do nga zemra dhejot. Fjallia me pjesë të varur aftiluose ose përcaktore. Pjesa në nërënditur përcaktore lidhet me paraprisën e pjesës kryesore me anë të një përjamri lidhor që i cili, e cila ose me fjalet lidhëse ku kur të përdorura si përjamra lidhor. Pjesa në nërënditur përcaktore vjen gjithmon pas paraprisit, për shambull. Ku ta di unë se kush i kishte të tërguar? se në librari qendej a i liper, në të cilin bëhe fjalë për një prins të lumëtër. Të dashur në zanës, ne e për dhe të shtepije keme përzgjetër për ju. Pjesën u shtrohëmi faqe 101. qinë e Të dashur në zanës, ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim në ore në ashme.